Pas takimeve që ka zhvilluar emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak me kryen negociatorët Besnik Bislimi dhe Vetar Petković dhe me presidentin serb Aleksandar Vučić, ka reaguar kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Përmes një postimi në profilin e tij zyrtar në rrjetin social Twitter, Lajçaku ka thënë se me Vučić kanë rënë dakord për rëndësinë që urgjentisht të ndërmerren hapa për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. Rama shkruan se diskutimet janë të mira, por ajo që i nevojitet rajonit është një përparim, para se të jetë tepër vonë. Sipas tij, rajoni nuk mund të bëhet pengi një krize të pafund mes Kosovës dhe Serbisë. Rama i bën thirrje BE-s që të veprojë për të garantuar zbatimin e marrëveshjes Kosovë-Serbi.